Më mbroma zonja dhe zotrinë në revistën televizive, ndër të tjera do të ndishtni. Kampi Gjadrit ndërtohet dhe menaxhohet nga qeveria italiane, kryeministri Edi Rama intervist në La Repubblica. Qeveria shqiptare vërtet nuk ka punë, por asnjë migrant nuk do të lejohet që të dalë nga struktura. Vjeshtarit numrin e emoragjive cerebrale, mjekët ngren shqetësimin për pacientët në moshë të re. Çdo ditë paraqiten 10 raste që kërkojnë mjekim tek urgjenca. Rishikojnë lejet e ndërtimit në Vlorë pas përmbytjeve të 4 tetorit. Bashkia do t'i dedikojë më shumë vëmendje ndërtimeve mbi kolektor apo kanale kullimi. Hamasi kishte planifikuar një 11 shtator të dytë në Izrael. Mediat amerikane publikojnë lajmin, do të goditeshin linjat e kurudhore dhe ndërtesa të rëndësishme. Mirë se vini në revistën televizive, unë jam Bruna Qeva dhe bashkë do të njohim disa nga zhvillimet kryesore të ditës. Në intervistë për La Repubblica, kryeministri Edi Rama ka folur në lidhje me marrëveshjen Shqipëri-Itali për emigrantët, ku thekson se ndërtimi dhe menaxhimi i qendrave të emigrantëve në Shëngjin dhe në Gjadër nuk kanë lidhje me qeverinë shqiptare. Kur na ndajnë vetëm disa ditë nga hapja e kampit e emigrantëve në Gjadër, marrëveshje mes qeverisë shqiptare dhe asaj italiane, kryeministri Edi Rama ka dhënë një intervistë për median La Repubblica, duke sqaruar pozicionin e Shqipërisë. Gjatë intervistës për median italiane, Rama është shprehur se ndërtimi dhe menaxhimi i qendrës nuk ka lidhje me qeverinë shqiptare. Ndërtimi dhe menaxhimi i qendrave është diçka që nuk ka absolutisht asnjë lidhje me qeverinë shqiptare, nuk na përket neve. Rama më tej thotë se ajo çfarë ndodh brenda qendrave nuk është shqetësimi i Shqipërisë. Qendrat e emigrantëve në Shqipëri nuk shqetësojnë qeverinë tonë. Do të shqetësohemi vetëm nëse përfshihemi nga Italia dhe nuk ka arsye për t'u shqetësuar. Më tej kreu i qeverisë e bën të qartë se marrëveshja nuk parashikon që emigrantët të largohen nga kampi dhe televizin lirshëm, pasi në raste të tilla do të hyjnë forcat shqiptare të sigurisë. Qendra e pritjes së emigrantëve do të hapet javën e ardhshme, kjo është konfirmuar nga Ministria e Brendshme e Italisë. Kampi do të ketë formën e qendrave të paraburgimit, por jo me tila me gjëmba. Sipas autoriteteve italiane, do të jenë rreth 400 persona të parë, të cilët do të transferohen në Gjadër. Ndërkohë, pas autoriteteve italiane dhe autoritetet e portit të Shëngjinit kanë konfirmuar se javën e ardhshme do të mbëri kontingenti parë prej 400 emigrantësh në kampin e refugjatëve në Gjadër të Lezhës. Teksa strukturat prise të refugjatëve në Shëngjin dhe Gjadër të Lezhës janë bërgati, kontingenti parë pritet të mbëri javën e ardhshme. Pas Ministrisë së Brendshme italiane, konfirmimi ka ardhur edhe nga autoritetet e portit të Shëngjinit, të cilat janë njoftuar për diçka të tillë. Sipas të dhënave, fillimisht do të vijë një anije me 400 persona, e cila do të ankorohet në portin e Shëngjinit, dhe sipas procedurave, refugjatët do të vendosen në qendrat pritëse dhe pas 48 orësh nën masa të rrepta sigurie do të transferohen nga autoritetet me autobus në kampin e Gjadrit, i cili prej ditës së premte është gati duke u pajisur me logjistik dhe personelin e nevojshëm. Ndërkohë edhe pse emigrantët e parë pritet të mbërrin në pak ditë, në kampin e Gjadrit do të vijojë puna, pasi ka mbetur rreth 30% e strukturës pa përfunduar. Marrëveshja me Italinë për emigrantët u firmos me 6 nëntor të vitit 2023 në Rom, mes kryeministrit Edi Rama dhe kryeministres italiane Giorgia Meloni, dhe ngjalli shumë debate në të dy anët e Adriatikut, por pavarësisht kundërshtimeve u ratifikua me shumicë votash nga parlamentet e të dyja vendeve. Marrëveshja parashikon strehimin e rreth 3000 emigrantëve në kamp, nga rrojet bregdetare italiane në ujërat ndërkombëtare. Ata do të kontrollohen fillimisht në bordin e anijeve, nga ku janë shpëtuar, më pas do të dërgohen në Shqipëri. Zona brenda kampit të Gjadrit do të monitorohet nga policia, e cila qëndron ndërmjet ambienteve të punonjësve dhe refugjatëve. Kapaciteti aktual nuk i kalon 400 vende, por kampi do të zgjerohet në muajt në vijim. Vjeshta me luatit dhe sajtu temperaturave ka sjell një bum të rritjes së rasteve me hemoragji cerebrale në QSUT. Mjekët thonë se çdo ditë paraqiten mesatarisht rreth 10 pacientë me hemoragji në tru dhe për fat të keq një pjesë vin vonë. Ulja e ndjeshme e temperaturave dhe luhatit e herpashershme të saj sollën në shërbimin e neurovaskular të QSUT-s një fluks të rritur urgjencash të pacientëve me hemoragji në tru.
mund ta them se ishte një boom direkt nga ndryshimi i temperaturave të larta dhe ulja e temperaturave gati me 15 gradë, bërë një rritje të fluksit të ishemive dhe të hemoragjive. Sipas neurologës Entela Basha, fatkesish në shumë raste pacientët vinë vonë. Një pjesë e mirë vonohen, ose po mkalon, ose do bëhem më mirë. Jo gjithmonë janë të ardhur në kohën e dur, kur ti mundet të kryesh procedurat rivaskularizuese. Për ishemi cerebrale ka shumë vlerë nëse pacienti vjen brenda kohës dhe plotëson ato që quhen kriteret të terapisë rivaskularizuese, i nështrojë tyre terapive dhe përfitimi sigurisht që është i konsiderueshëm. Për fat të keq, kjo situatë ka sjellë edhe një rritje të invaliditetit. Ti bën një infarkt apo një hemoragji të trurit në varësi të madhësisë së dëmtimit që ka për trurin nga kjo ishemi apo hemoragji, është edhe shkalla e deficitit neurologjik. Por unë mund të them që pacientët që bëjnë hemoragji apo infarkte të trurit që dalin pa deficite neurologjike janë të pakët. Infarktet e trurit dhe hemoragjitë cerebrale më parë kanë qenë sëmundje që prekte moshat e treta, por tani ka edhe shumë të rinj. Pacientët kryesisht janë pacientë mbi moshën 60-65 vjeç, por sigurisht që kemi edhe pacientë moshave më të reja 38, 40, 47 dhe 55 vjeç, flas aktualisht në shërbim. Një goditje cerebrale është e ngjashme me infarktin në zemër, por në këtë rast ai ndodh në tru. Shenjat më të zakonshme janë pirja e fytyrës, e gjymtyrve, marrëmendje dhe lodhja. Javë pas jave po vret rritje numrit të prekurve nga gripi sezonal në Kukës. Në këtë periudhë të vitit për të shmangur ndërlikime shëndetësore, kryesisht tek personat me faktor risku, mjekët këshillojnë bërjen e vaksinës. Në spitalin Rajnal të Kukësit, një numër i lartë i pacientëve po kërkon shërbim mjekësor për shkak të gripit sezonal gjatë kësaj periudhe. Ndërkohë, mjeku Besnik Leshi thekson se në urgjencë, si tek pediatria, por dhe tek të rriturit, refuar të dhënave janë rreth 80 pacientë që marrin shërbim mjekësor. Ndryshimi i temperaturave sjell teorisë rritje të rastit të urgjencave në spital. Afërsisht janë rreth 80 vizita 24 orë. Me çfarë simptomash vjen pacientët gjatë kësaj periudhe? Me temperaturë, me çrregullime tensionit, çrregullime të ritmit të zemrës, flas për moshat e treta, ndërsa të tjerët kanë probleme të fytit, angina që quhen në gjuhën mjekësore. Moshat pediatrike. Edhe ato kanë të njëjtat simptoma, me rrufë, me temperaturë, me koll. Me nisjen e sezonit vjesh dimër ka nisur edhe fushata e vaksinimit kundër gripit, një vaksin që mbron pacientët që kanë një faktor të lartë risku për të prekur nga gripi. Ndaj mjeku Leshi këshillon marrjen e vaksinës për të sëmurët kronik, të moshuarit e të tjerë. Ky është momenti edhe i vaksinimit të gjithë sëmurëve kronik, sidomos ato që paraqesin probleme, cilat ushtohen në këtë periudhë. Ktu po u bë thirrje të gjithë pacientëve kronik në përgjithë zonat, qoftë edhe në qytet, paraqiten pranë qendrave shëndetësore dhe ambulancave të marrin vaksinën falas. E rëndësishme gjatë kësaj periudhe mbetet kontrolli mjekësor tek specialistët dhe mos marrja antibiotikëve pa rekomandim. Rritet numri i fëmijëve që shfaqin probleme me të folurën në qarkun e Elbasanit. Mjekë specialist ngren shqetësimin se ka një lloj ngurimi nga prindrit për të konsultuar këtë problematik, çka ndikon dhe në ritmin e rikuperimit të tyre. Ndonse prindrit tashmë janë të ndërgjegjësuar për të çuar fëmijët e tyre tek mjeku logoped, dërgesa e vonuar sjell një zgjatje të procedurës së mjekimit, duke bërë kështu që rastet të jenë në rritje. Kjo vjen si pasoj e mos ndjekjes që herët, që bebe. Mjekët theksojnë që një ndër shkaqet kryesore të fëmijës në vështirësi për të folur, mbetet pjesa e përdorimit të telefonit. Për mjekën logopede Eva Shabani, zgjidhja që ekziston është në varësi të prindërit. Gjatë gjithë kohës, fëmija duhet të ketë vëmendjen tonë. Nuk mund të ushqehet fëmija ndërkohë duke pasur një iPad përballë, sepse nuk e ka vëmendje se çfarë është duke ndodhur me fëmijën. Për psikologen Sonila Jahupati, vërehet një problem i shtuar dhe prindrit janë në tension për fëmijët e tyre. Për të, prindrit duhet të jenë më të përgjegjshëm duke mos kërkuar kaq shumë nga fëmijët. Prindrit të cilët bëjnë krahasime, krahasimi gjithmonë thanë shpirtin. Fol mirë, fol si unë, fol si vllai i madh, gjaj motrës.
dhe problematikat të tjera që vijnë nga familjarët, sigurisht me dashje, pa dashje, kjo vlen për të diskutuar, por që në një farë mënyrë i bëjnë keq fëmijës, sepse e nga të ndjetë të pavlerë dhe të krahasueshëm me të tjerët në mënyrë që ky fëmijë nuk mundet dot të arritë të tjerët. Në qytetin e Elbasanit deri tani, numri fëmijëve që marrin trajtime nga logopedët arrin në 3 raste në ditë dhe afro 15 në javë. Numri i familjeve që trajtohen me ndihmë ekonomike në qarkun e Lezhës ka ardhur në rënje pasi shumë prej tyre nuk i plotësonin kriteret të përcaktuara me ligj dhe persona që kanë mundësi po orientohen drejt tregut të punës. Aktualisht në qarkun e Lezhës janë 2600 përfitues të ndihmës ekonomike nga mbi 5000 që ishin deri në vitin 2018. Drejtoria rajonale e shërbimit social shtetëror në Lezhë në bashkëpunim me zyrat e punës në të tre bashkitë të qarkut po zbaton një projekt që familjet që janë të afta për punë të punësohen. Bashkia Lezhë apo bashkia Kurbin ditë them që jo vetëm sezonin veror, po edhe përgjatë sezonit, përgjatë dimrit po themi, ka mundësi të konsiderueshme punësimi. Se ky është qëllimi final, pra familjet që i rrinë në skemën e ndihmës ekonomike shkojnë drejt tregut punës. Dhe ne kemi një projekt me ministrinë edhe me zyrat e punës që po e zbatojmë prej kohësh, edhe po implementojmë, edhe po rakordojmë, po themi edhe sistemet tona, po edhe burimet tona njerëzore, pra të dyja drejtoritë me zyrën e punës po rakordohemi thuajse çdo ditë që familjet që ne kemi në skemën e ndihmës ekonomike dhe që kanë potencial për të punësuar shkojnë drejt tregut punës. Numri më i lartë i familjeve që trajtohen me ndihmë ekonomike në qarkun e Lezhës është në bashkinë Mirditës, për shkak të relievit malor dhe mundësive të pakta për punësim. Student kanë aplikuar deri më tani për të vijuar studimet master në Universitetin Fanolin në Korçë, procesi që është ende në vijim, ndërsa më të kërkuarat kanë qenë master i etik dhe leadership si dhe marketing digital. Vijojnë aplikimet për programet master shkencor dhe profesional në Universitetin Fanoli të Korçës. Më të preferuarat nga studentët kanë qenë masteri shkencor, etik dhe leadership, në të cilin janë tejkaluar kuotat e përcaktuara, si dhe marketingu digital i cili sërish është mjaft i kërkuar. Kemi interes të treguar për programe studimi master, sidomos për master shkencor. Kemi një rast të master shkencor etika leadershipi, një program i riorganizuar së fundmi, i cili ka goxha kërkesë. Ka të e kaluar kuotat, do të shije në vazhdim se si do të veprohet, mund të ketë një rishpërndarje kuotash pa shtuar kuotat totale gjithmonë për këto program studimi. Gjithashtu dhe programi studimit marketingu digital, një program shumë i kërkuar nga të rinjt, është program që ka ecur goxha mirë me aplikimet. Deri më tani janë rreth 320 student që kanë aplikuar për të vijuar studimet master pranë Universitetit Fanoli në Korçë. Janë 14 mastera profesional me nga 60 kredite, një master profesional me 120 kredite, si dhe 14 mastera shkencor. Këtë vit akademik është çelur edhe masteri shkencor statistike aplikuar, i cili është mjaft i kërkuar nga ana e studentëve. Ura e mesit sezon turistik ka qenë ndër të preferuarat e turistëve vendas dhe të huaj, vizitorët përveç bukurisë së kësaj ure antike vlerësojnë edhe mikpritjen e banorëve. Ura e mesit tani më pa diskutim është thyer në një pikë tërheqëse për turistët e huaj që përzgjedhin të vizitojnë qytetin e Shkodrës. Për të huajt arkitektura e urës mbi lumin kir është mjaft tërheqëse. Edhe muaji tetor ka shënuar një rritje të turistëve të huaj të cilët vizitojnë rajonin e Shkodrës. Ura mesit vazhdon të mbetet ndër monumentet kulturore më të frekuentuara nga turistët, kryesisht të huaj të cilët e vlerësojnë atë nga ana e arkitekturës. The Netherlands, yeah. Quhem Jaup dhe vi nga Holanda. Ndollëm në Shqipëri prej 15 ditësh dhe është hera e parë që e vizitoj dhe po mbëjnë përshtypje njerëzit. Janë shumë mikpritës. Gjatë vizitës tonë në Shkodrën ndalem tek ura e mesit, e cila për nga arkitektura që nga shumë e veçantë. Shkodra pas ka shumë vende të këndshme. Natyra jashtëzakonisht e bukur. I'm also from Belgium. That's my husband. Kemi ardhur nga Belgjika me bashkëshortin. Për ne është hera e parë në Shqipëri, që nga shumë bukur këtu në Shkodër. Shumë vende po na pëlqejnë, ndërsa pamë të ofron nga largu ura e mesit që nga Mahnitse. Shpresoj se do të rikthehemi sërish në Shkodër bashkë me miqtan. Vitet e fundit ky objekt kulturor po tërhet shumë vizitor të huaj. Për disa është hera e parë që vizitojnë Shkodrën, e të tjerë rikthehen sërish për të vizituar urën e mesit.
Në pritje të sezonit të dimrit për të shmangur përsëritjen e përmbytjeve të 4 tetorit, Bashkia e Vlorës ka parashtruar një plan masash. Pas analizave të kryera në teren nga ekspertët, përmbytja e 4 tetorit rezulton të këtë ardhur nga disa shkaqe, një prej cilave dhe më e rëndësishme janë ndërtimet abuzive mbi kolektor apo kanalin e ujrave të larta. Pas përmbytjeve të 4 tetorit, Bashkia e Vlorës ka bërë një plan masash për të ndërhyrë që të mos ndodhin më ato pasoja. Pas analizave të kryera, ekspertët kanë arritur në konkluzionin se një ndër shkaqet, prej të cilave është më rëndësishme, është ndërtimi abuziv mbi kolektor. Janë disa banesat të ndërtuara dhe të legalizuara mbi kanal. Për këtë arsye, në mbledhjen e shtabit të emergjencave, me prezencë të drejtorëve, prefektit dhe të deleguarit Bledar Çuçi, kryebashkiaku Dredha ka prezantuar planin për revokim të lejeve të ndërtimit, dhënë siç thot ai jashtë logjike. Kemi marrë dhe inxhinierë që na kanë asistuar, apo qoftë edhe nga drejtoria urbanistikës, me qëllim që ne të prezantojmë këtu edhe disa pika nevralgjike për gjatë atij segmenti kanalesh, vetëm nëse këtu të ketë nevojë edhe për të ndryrë, për të revokuar me një nga ato leje që është dhënë për mendimin tim në mënyrë jo logjike, të marrim mas konkrete dhe ta zhbëjmë atë që është bërë gabim, sepse në fund ditës ne nuk mund të kurse si që të jetojmë apo të kemi me rakë sepse mund të prishim jetën apo komoditetin e një, dy familjesh apo diçka më shumë, ndërkohë që rrezikohet jeta e gjithë banorëve të qytetit. Në takim u fol gjithashtu edhe për mënyrat e dëmshpërblimit të familjeve të prekura, ku u sigurua se do të dëmshpërblehen të gjithë të prekurit, pavarësisht fondit të emergjencave civile. Sipas Bledar Çuçit, duhen aplikuar të gjitha mënyrat e zgjidhjeve për të mos patur më probleme me përmbytjet. Disa strukturat forcave të armatosura përfitojnë nga vendimi fundit i qeverisë, ku në kategoritë përcaktuara janë edhe mjekët edhe infermierët që shërbejnë uniform. Vendimi fundit i qeverisë për rritjen e trajtimit financiar prek në mënyrë të veçantë disa prej strukturave që konsiderohen asete kombëtare brenda forcave të armatosura, efektivët e forcave speciale, ato komando, zhytësit e forcave detare, skuadrat e kërkim shpëtimit, specialistë të mbrojtjes nga armët e dëmtimit në mas, policia ushtarake, e deri tek mjekët dhe infermierët që shërbejnë në uniform, do të marrë një shtesë të re mbi pagën. Kështu, efektivët e forcave speciale do të kenë trajtim financiar shtesë, që shkon në 40.000 lek në muaj, forcat komando 30.000 lek në muaj. Ndër këto kategori, janë edhe efektivët e kërkim shpëtimit, të cilët do të marrin deri në 30.000 lek në muaj shtesë mbi pagën. Gjithashtu, edhe efektivët e asgjësimit të mjeteve shpërthyese do të marrin deri në 25.000 lek shtesë në muaj, ndërsa ata të Ministrisë së Mbrojtjes nga armët e dëmtimit në mas deri në 25.000 lek. Ndërkaq, 25.000 lek në muaj do të jetë trajtimi financiar shtesë që do të marrin efektivët e policisë ushtarake. Një kategori e veçantë janë edhe mjekët e infermierët që shërbejnë në forcat e armatosura. Për mjekët është përcaktuar që të kenë një trajtim financiar shtesë mbi 25.000 lek në muaj, ndërsa për infermierët 18.000 lek shtesë për pagën në muaj. Përmirësimi i ndjeshëm i trajtimit financiar do të rrisë jo vetëm motivimin e efektivëve aktual, por shërben edhe si një nxitje për të gjithë të rinj për të bërë pjesë e forcave të armatosura, të cilat ofrojnë karrierë dinjitoze dhe të ardhura për herë më të mira. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky u ka bërë thirrje vendeve partnere që të marrin vendime më të shpejta për ndihmë me armë për ushtrinë ukrainase. Ushtria izraelite e njoftoi dislokimin e sistemit amerikan të mbrojtjes raketore thet në Izrael për të përgatitur ndaj tensioneve me Iranin pas një sulmi raketor të fundit nga ky, ndërsa mbetet e paqartë nëse ky dislokim do të jetë i përhershëm. Dy nga shtetet më të rëndësishme në garën presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Pensilvania dhe Arizona, tregojnë vështirësitë me cilat përballen Kamala Harris dhe Donald Trump në javët e fundit të fushatës zgjedhore. Votuesit në SBA do të shkojnë në votime më 5 nëntor për të zgjedhur presidentin e ardhshëm. Pas tërheqjes së presidentit Joe Biden nga gara, zëvendësja e tij Kamala Harris është tashmë kandidate, duke ngritur pyetjen nëse Amerika do të ketë presidentin e saj të parë grua ose një mandat të dytë për Donald Trump. Sondazhet kombëtare tregojnë se Harris është përpara Trump veçanërisht pas debatit në Pensilvani, që të hoqi mbi 67 milion shikues. Megjithatë, rezultatet e sondazheve janë të ngushta.
veçanërisht në shtetet e lekundura si Pennsylvania, Michigani dhe Wisconsin, që janë thelpsore për fitore. Këto shtete kishin mbështetur Trumpin në 2016-ën, por Biden fitoi më 2020-ën. Sipas sondazhit të fundit nga New York Times, Philadelphia Inquirer, Siena College, në fakt demokratia ka një avantaj të lehtë në Pennsylvani, 50%, kundrejt 47% të Trump, ndërsa republikani vazhdon të jetë përpara në Arizona me 51%, kundrejt 26% që ka Harris. Sondazhet tregojnë se ka përparësi të vogla mes kandidatëve në këto shtete, por rezultatet duhet të interpretohen me kujdes për shkak të sistemit të kolegjit elektoral dhe mundësive për margjina gabimi, shkruan BBC. Disa sondazhe kanë nënvlerësuar mbështetjen për Trumpin në zgjedhjet e kaluara, duke bërë të vështirë parashikimin e rezultatit. Qëndrojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi meteorologët që kanë monitoruar uraganin Milton po përballen me kërcënime dhe dezinformata të shumta, duke u akuzuar për kontrollin e motit, çka po ndikon negativisht në ndihmën për komunitetet e prekura. Meteorologët që kanë monitoruar lëvizjet e uraganit Milton janë bërë objekti shumë teorive konspirative, duke u akuzuar se po kontrollojnë motin. Disa prej tyre madje kanë marrë kërcënime me vdekje. Sipas gazetës The Guardian, niveli i dezinformatave ka arritur një kulm të paimagjinueshëm, veçanërisht pas dy uraganeve të mëdha që goditën Shtetet e Bashkuara. Drejtoresha e Agjencisë Federale për Menaxhimin e Emergjencave ka theksuar se kjo situatë ka pinguar ndihmën për komunitetet e prekura. Keti Nicola, një meteorolog nga Michigani, ka përjetuar pastojat e këtyre teorive konspirative, duke marrë mesazhe që pretendonin se uraganët ishin të kategorisë 6 dhe se meteorologët apo qeveria ishin ata që i krijonin dhe i udhëhiqnin këto stuhira. Disa madje kanë sugjeruar që shkencëtarët duhet të vriten dhe radarët të shkatrohen. Ka qenë pa imagjinueshme të shohësh se sa shumë dezinformata janë grumbulluar. Ne jemi duke u përpjekur të shuajmë zjarret e informacionit të gabuar kudo, tha Nicolau. Disa njerëz më thonë se unë krijova uraganin dhe se ne kontrollojmë motin. Unë duhet të theksoj se një uragan ka energjinë e 10.000 bombave bërthamore dhe nuk mund të mendojmë që dikush mund ta kontrollojë atë. Por kjo retorikë është bërë me dhunshme, sidomos nga ata që thonë se ata që e krijuan uraganin Milton duhet të vriten, tregoi ajo. Është rikujtuar dita e lindjes së kolosit të letërsisë shqipe Dritura Golli. Prej 6 vitesh kjo ditë me vendim të Këshillit Bashkiak në Devoll është shpallur ditë feste. Në Menkulas, në fshatin e lindjes së shkrimtarit, është zhvilluar një aktivitet i cili shfaqi etnofolkun e zonës nëpërmjet kërcimeve të këngëve si dhe të veshjeve të krainës së Devollit. Shkrimtari i madh, një ndër koloset e letërsisë shqipe Dritoroa Golli, sot feston 93 vjetorin e lindjes për të kujtuar veprën e tij të ndritur në Menkulas të Devollit, fshatin e lindjes së shkrimtarit, u zhvillua një aktivitet artistik. Dritoroi ka vetëm ditë lindje dhe kështu feston fshemin jetë të jetëve, jo vetëm ne, po edhe brezat që do vinë mbas tesh. Vërtet Menkulas i lindë një djalë, po nuk e dinte që ai djalë do bëshe kolos i letrave shqipe. Do bëshe njerëj që jo vetëm do vlerësoheshe. Jo vetëm do nderonte Devollin, po do nderonte krainën, do nderonte komin shqiptar. Dhe i tillë ishte Agolli. Në emër të institucionit të prefektit i qarkut Korç, unë në fakt dua të falenderoj kryetarin e bashkisë Devoll zotin Eduard Duro dhe kryetarin e këshillit i qarkut zotin Erion Nexhipi, të cilët arritën të siguronin dhe të nxirrnin fondin që do të mundsoj krijimin e shtëpisë muze për të cilën ne kemi kaq vite që po e presim. Lidhjet e tij me tokën, me natyrën, me fshatin e tij të lindjes Menkulas kanë qenë shumë të forta. Por Dritroi nuk ishte vetëm një shkrimtar i madh. Këto lidhje kanë dalë në panë në shumë vepra të tij. Dritroi luajti një rol kyç edhe në jetën dhe proceset politike në vendin tonë. Vargjet e poezive dhe poezitë bëra këngë sollën një atmosferë golljane mes miqve, bashkëshatarve dhe të afërmve të tij. Krahas bregdetit në Lezhë ka marrë vëmendje edhe turizmi historik. Memoriali i Gjesh Kastriotit është një prej atraksioneve më të kërkuara nga vendas dhe të huaj. Sipas të dhënave zyrtare, në 9 mujorin e parë të këtij viti, vendvarrimi i Skënderbeut është vizituar nga rreth 20.000 persona. Krahas shqiptarëve të Kosovës, interes për memorialin e Skënderbeut duket se kanë pasur edhe turistë huaj, ku numri më të lartë e zën holandezët. Këtë e thotë edhe Paulin Zefi, përgjegjës i trashëgimisë kulturore në bashkinë e Lezhës. Aktualisht që flasim, numri ka kaluar mbi 20.000 vizitorë. Pjesa më e madhe prej tyre
janë të huaj, më shumë se sa ata me komsi shqiptare, pra po themi në shtetet shqiptare dhe ata të Kosovës. Në vendin e parë vazhdojnë qëndrojnë flasim kuadrin e krejt vitit aktual. Në vendin e parë janë holandezët, ndërsa në muajin shtator ka pasur rritje të theksuar të turistëve spanjoll dhe atyre anglez. Zefi thot gjithashtu se turistët që ndalen në Lezhë kanë si itinerar dhe Shkodrën, por edhe Krujën. Gjithë turistët lasportuaj gjithmonë që ndalen këtu, zakonisht kanë si pikë kryesore itinerari Krujën, Lezhën dhe Shkodrën, ose anasjell, që vijnë nga Shkodra, ndalen në Shkodër, në Lezhë dhe në Krujë. Duke qenë se muzeu kombëtar është mbyllur për restaurim 4 vite, për këtë arsye pjesa më e madhe e tyre fokuson pikërisht në Lezhë dhe në Krujë. Bashkëpunimi me agjencitë turistike, por dhe promovimi që po i bëhet qytetit të Lezhës, duket se kanë ndikuar në këtë boom turistik gjatë këtij viti. Këtu kemi mbritur në mbyllje të revistës televizive. Faleminderit që qëndruat me ne bashkë. Mirupafshim.